Prej një muaj në të gjitha njësitë e qeverisjes vendore të Bashkisë së Durrësit janë shpallur listat paraprake të zgjedhësve për zgjedhjet lokale të 21 qeshorit. Pas shpalljes së ekstraktit të parë të listës së zgjedhësve, brenda javës pranë çdo njësie të qeverisjes vendore shpallet ekstrakti i dytë i këtyre listave, duke pasuruar të gjitha ndryshimet eventuale të zgjedhësve në këto lista, të cilat do të marrin formë përfundimtare vetëm 45 ditë përpara ditës së zgjedhjeve për kreun e ri të bashkisë. Posa të interesuar janë qytetarët dursak për të verifikuar emrat e tyre në listat paraprake të zgjedhësve. Lidhur me këtë, Adrianet ka kryer një mini sondazh me disa qytetarë dursak të pyetur pranë njërës prej njësive administrative të bashkisë. Sa interesuar jeni për t'i parë listat paraprake të zgjedhësve? Absolutisht ish pare, nuk na shkon në përmend për çështjen e listave. Mendjen e kemi ke puna dhe punësim s'ka. Këtë kërkojmë. Kurse për listat as nuk na shkon mendja pare. Nuk jeni interesuar të votoni? Ish pare, për çështje votimi as nuk na vjen në përmend. Voto her pas here, këm e voto më përpara. Voto një nën palë, voto palën tjetër, po e njëti sport. Pa pun, pa pun. Dhe vetëm pun, asgjë tjetër. U si qytetar jam interesuar për listat e zgjedhjeve për pushtetit lokal. Vetëm të pati parasysh një vërtetë që mos bë si vitet e tjera, që të qenë banuesi X lagjen për disa vitesh, lagje 7 ose 8, emri ekziston në lagjen tjetër. Mund si kjo gjë të korrigjohet. Për mendimin tim, them që njerëzit që marrin banesa të reja, faktikisht ai mund të jetë lagje 7, ka shkuar lagje 12. Mos të bëhet regjistrimi pasurisë pa bërë certifikatën e lagjes si tet çdo gjë normale për punën. Ju e keni kontrolluar konkretisht emrin këtë herë? Kishit emrin listë? Fatikisht s'e kam kontrolluar gjë, se ne njerëzit jemi çikë diferent. Natyrisht jemi të interesuar për të parë nëse e kemi apo s'e kemi listën me qëllim që të marrim pjesë. E kishit emrin listë? Ah, akoma tani nuk kemi interesuar tash. Deri tani s'jemi të interesuar. Faleminderit. Gjithmonë kontrollojmë qenien tonë të regjistruar ose jo. E kishit emrin? Po. E kishit. Shumë të interesuar. Tash që të shkojmë marrë punë do të kontrolloj listën, gjej emrin tim. E interesuar dhe do shohim emrin aty në listë që të votojmë gjithë. Po ne jemi të interesuar, se duam ta dim kush do na vi kryetar bashkie. E keni kontrolluar emrin në listën e zgjedhjeve? Jo, akoma jo. Akoma, se asa është herët.